Vëmendja ndashme e kalon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këto zgjedhje presidenciale ku kanë nisur edhe ato ethet e kësaj gare ku do të shihet se kush do të superojë këto zgjedhje për të kryesuar shtëpinë e bardhë. Amir Ahmeti, ekspert i çështjeve ndërkombëtare, na bashkohet për me Skype. Faleminderit që na bashkohesh dhe që jeni me ne, zoti Ahmeti. Jemi në orët e fundit vendimtare, në fakt, me sa duke dy kandidatët, Harris dhe Trump, janë atë ndërtimin e fjalimeve të fundit si kandidat për të kryesuar shtëpinë e bardhë. Çfarë thonë sondazhet, kush mund ta kryesojë këtë garë? Po, jemi në tash nuk më numërojmë me ditë, po me orë, çdo lëvizje, çdo sondazh. Fokusi kryesor i të dy kandidatëve janë shtetet e luhatura, të cilat quhen si swing states. Në këtë vit ose në këto zgjedhje janë 7 shtete, të cilat në vitin 2016 vetëm njëra prej tyre ka qenë në anën e demokratëve, ndërsa të tjerat ishin për Trumpin në vitin 2016, ndërsa në vitin 2020 të gjitha këto 7 shtete ishin në krahun e Biden dhe vetëm një ishte në krahun e Trump. Ndërsa tani sipas sondazheve, madje edhe sipas mediave të majta, të cilat përkrahin Partinë Demokratike, po japin sondazhe se janë duke luftuar kokë më kokë të dy kandidatët, madje në për disa sondazhe kemi një përsi të lehtë Trumpit. Ndërsa disa mediume të tjera, të djasta, kuptohet që përkrahin Republikanët, të gjitha sondazhet e tyre janë në epërsi të Trumpit, po ashtu edhe Atlas Intel ka dhënë një prognozë më të re ku e paraqet, e cila konsiderohet si më mesatare, do të thonë as e majtë as e djathtë, ka dhënë një prognozë ose një sondazh ku paraqet Trumpin me një epërsi të lehtë në të gjitha shtetet swing states. E qartë, ndërkohë sa i përket mund themi këtyre exit poll-eve që herë shihet si sondazhe të sakta dhe ngrenë njërën turmë ose tjetrën herë, tregojnë në fakt edhe që nuk janë të vërteta dhe krijojnë ato aludimet dhe iluzionet. Sa të vërteta janë në një kohë që jemi shumë afër edhe rezultatit final për të parë nëse do të ketë një rotacion dhe një ardhje të Trump në pushtet? Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një praktikë ku mediat, për dallim për shembull për në vendet tona ku nuk janë aq shumë publike, atje redaksitë e mediale publikisht përkrahin njërin ose tjetrin kandidat. Rastin e fundit e kemi kur Jeff Bezos, pronari i Washington Post, i detyroi ose i obligoi redaksin e gazetës që të mos majnë anën e demokratëve dhe të përfundon kjo praktikë e cila ka qenë të kaluarën. Dhe për këtë arsye, mendoj se ka një vazhdimisht mediat përkrojnë një kandidat ose tjetër, dhe unë vazhdimisht tash 20 vite që merrem me komentimin e zgjedhjeve prezidenciale në SBA, lexoj nga të dy anët dhe mundohem me marr një mesatare, ose shikoj disa prej lajmeve ose prej burimeve të cilat janë më të mesatarë dhe jo të majtë ose të djathtë. Si do qoftë, NBC, për shembull, ka bërë një sondazh në muajin shtator, i cili është medium i majtë, më thonë përkrahin demokratët, dhe kanë paraqit Harris me 49 për Harris dhe 47 për Trumpin, dhe më thonë me 2% në favor të Harris. Po i njëti medium, dje, ka paraqit një sondazh ku kanë intervistuar 1000 respondent në brenda 3 ditëve dhe ka dalë se janë të barabartë, 48 me 48. Kur një medium i majt e pranon se janë aqë të ngushta rezultate, dhe më thonë, mundemi me pranu pastaj edhe ato mediat e gjata se që cilat shumë e paraqisin në e përsi Trumpin, mundemi me vrejt se vërtet në këto ditët e fundit Trump ka një avantazh. Ndërkohë në mes të bisedës do të shtoj edhe ekspertin e çështjeve ndërkombëtare Ledion Krisafi. Faleminderit që na bashkohesh. Mersi. Sa të sakta janë këto sondazhe që bëjmë publike vetëm pak orë para se të kemi edhe emrin final të drejtuesit apo të kryesuesit të shtëpisë së bardhë në këto presidenciale të SBA-ve, pasi lëvizin dhe kanë luhatje në përqindje shumë të vogla?
Sondazhet nga Mbështetja Amerikane janë 8 vjet në Shtetet Bashkuara që nuk janë sakta. Aq më tepër vetë sistemi është i tillë që sondazhi në nivel kombëtar është thjesht pamundur të tregojë se kush do fitojë, vetëm nëse përgjindja është shumë e madhe. Për shembull 2020-ën Joe Biden ishte në sondazh kombëtar 8% dhe fitoi me 4%. Madje në atë rast kishte gabim në sondazh. Aq më tepër sot ku kam mbështetjen që shumë se gjysma e gjithë amerikanëve që supozohet të votojnë në datën nesër, të paktën në 5 nëntor kanë votuar tashmë, qoftë para 4 vjetësh kanë votuar 150 ca milion, deri tani shumë se gjysma e tyre kishin votuar tashmë dhe e kanë hedhur tashmë votën e tyre. Rezultati është shumë i ngushtë, le të themi, ose të paktën sondazhet janë shumë të ngushta për të qenë të sakta ose për të patur një ide deri diku se si mund dali rezultati, sepse janë thjesht të gjitha brenda marzhe gabimi dhe marzhe gabimi është plus minus 3.5% dhe pra që sa është brenda marzhe gabimi mund të jetë në dy krahat. Dhe unë shoh që nga të dy krahat ka një le të themi një lloj paqartësie si mund dali rezultati, por e shoh paqartësinë më shumë nga ana e kampit Kamala Harris, sepse republikanët duke sigur janë pak më shumë le të themi të bindur që mund ta fitojnë zgjedhjet. Një prej arsyet pse ata janë pak më të bindur që mund ta fitojnë zgjedhjet lidhet me votimin e hershëm. Thashë kanë votuar në nësë ka bëjë deri 80 ca milion Amerikan, dhe zakonisht demokratët janë ata që votojnë më shumë masivisht herët në Shtetet Bashkuara. Republikanët janë më tradicionarë dhe votojnë për gjithësi ditën që janë votimet, por kam parë që numri i republikanëve që kanë votuar deri tani hershëm është shumë i madh sa ai që ishte para 4 vitesh. Dhe kjo ka bërë që te kampi republikanëve të kenë një ide që ndoshta mund të jenë duke fituar garën, sepse në 5 nëntor nesër, domethënë, supozohet që republikanët që kanë ngelur që supozohet janë shumë shumica që votojnë rasë të tilla, të shkojnë të votojnë dhe ta përmbysin rezultatin në këtë rast. Por ka diçka tjetër që shumica e simulimeve, le të themi, që bëhen për rezultatin, sëmos me 7 shtetet që ndryshojnë ka në çdo në shumicën e rasteve, shkon më shumë në anën e Donald Trump. Kam përshtypjen edhe kur The Economist që nuk mendoj se mund besoj se ka ndonjë media tjetër në botë që e urren më me shpirt, le të themi, Donald Trump sa The Economist, dhe në simulimin që ata kishin bërë në 54% e rasteve dilte që fitonte zgjedhjet Donald Trump. Pra ka një lloj animi le të themi shumë të lehtë nga Trump në rezultatin e përfundimtar, por sondazhet le të themi dhe fryma le të themi duke se është shumë e ngushtë për të patur një ide se kush mund të fitojë dhe sistemi është i tillë që vetëm një vot mjafton në një shtet për të marrë gjithë shtetin. Dhe mjafton le të themi 5 vota ose 15 vota në Pennsylvania për të kthyer tërësisht rezultatin dhe për ta fituar secilën palë. Pra mund të jemi në situatë të tillë se ashtu se pamundur të kapi sondazhi diçka të tillë. Zoti Ahmeti më citoi dhe më tha se 7 shtete janë të lëkundur, janë si zona gri ku në fakt është ai vëmendje më e madhe se nga ato tanojnë apo kush do të kryesoj. Është tentativa e fundit e Trump edhe Harris për të ndryshuar edhe demagogjinë që do t'i drejtohet të paktën ato takimet e fundit që do të kenë në fushatën e fundit elektoratit. Një ndryshim diskursi? Thashë tashmë është thuj se shumë vonë, bra, sepse më shumë se gjysma kanë votuar tashmë. Pa shikoja për shumë shtetin e Georgia, si quhet nga këto swing states që ndryshojnë ka, aty më shumë se gjysma e votuesve kishin votuar tashmë, kishin votuar 4 milionë ca votues në Georgia, do thotë se e kanë bërë, le të themi shumica e kanë bërë zgjedhjen tashmë. Këta bëjnë fushat ditën e fundit për të bindur në një që mund mos jeti pa bindur, le të themi në momentin e fundit që mund ndryshojë diçka. Dhe kjo ka vlerë sigurisht, sepse thashë kush fiton dhe një vot më shumë merr gjithë shtetin. Dhe çdo vot ka rëndësi. Ka një luftë deri në minutën e fundit. Çdo vot ka rëndësi. Pra ti mund të jesh, le të themi, se fakti që je 1% para, mund të jesh i sigurt që do fitosh atë shtet, sepse një vot ndryshon për ta ndryshuar. Nga sondazhet e fundit që kam parë, kam përshtypjen që Arizona, që supozohet një ndër 7 shtetet që ndryshon ka, duket se është, le të themi, 3-4% para për Donald Trump dhe mund ta quajmë, le të themi, të fituar nga ana e tij. Edhe Georgia deri diku ishte para Donald Trump, ndërkohë që shtetet e tjera ishin, le të themi, tërësisht të hapura. Një prej surprizave, pak të sondazhit fundit, që kam nuk kam i sigurt nëse është i saktë tërësisht, lidhet me shtetin e Iowa-s, i cili supozohet të jetë një shtet zakonisht që voton gjithmonë për republikanët, dhe sondazhi i fundit që ishte bërë ditës së parë dje tregonte që e fitonte me 3% Kamala Harris. Pra mund të jetë një lloj surprize, mund të ikë nga kampi i Donald Trump. Por në pamje të parë duket se mund të jetë një garë shumë e ngushtë, sepse dhe simulimi thash rezultateve që bëhet shtet për shtet tregon që numri i delegatëve në fund mund të jetë shumë i ngushtë ata që të dalin. Pra asnjë prej kandidatëve do të ketë të vështirë të marrin më shumë se 300 delegat në zgjedhje. Ndërkohë zoti Ahmeti duke parë edhe fushatën dhe mënyrën se si drejtohen elektoratit të dy kandidatëve Trump dhe Harris, shohim që në çdo dalje ka një person VIP, një person me impakt publik jo vetëm në art dhe në kulturë, por edhe në media që i kanë si mbështetës. Çfarë tregon kjo? Pra po a është kjo një tentativë e tyre për të përdorur çdo lloj, mund të themi, arme të mundshme për të bindur elektoratin që të marrin votat? Po, zdiskutohet, ka njerëz, për shembull, artista, këngëtarë të ndryshëm,
Harris ishte me Beyoncé, kishte më herët edhe aktor të tjerë të Hollywoodit, po ashtu edhe aktori Hollywoodit Mel Gibson për krah Trumpin, po ashtu kemi edhe Elon Musk, i cili është vazhdimisht në krah të Trumpit, përveç materialisht, do më thonë, me miliona, vetëm javën e kaluar ka dhënë 43 milion dollar donacione për fushatën e Trumpit, në mënyrë direkte ose indirekte, sepse janë ato metodat të cilat ata përdorin për mos të shkelë limitet ligjore, por edhe prezenca e tij po tregon më shumë një njeri shumë i suksesshëm në biznes, i cili po premton në vendet e reja të punës dhe pikrisht në Shtetet Bashkuara të Amerikës, më shumë po ka rëndësi ekonomia, krimi vendeve të reja të punës, se sa çështet e tjera, për shembull, të cilat me të cilat janë duke u prekupuar demokratët, si aborti, martesat transgjinore të tjera. Populli amerikan janë më konservator. Populli amerikan janë më konservator se sa evropianët dhe për këtë arsye ka dhe një përkraje më të madhe për partinë republikane nga ky aspekt. Ana tjetër është se jemi në ditët e fundit dhe fokusin kryesore kemi në këto shtete të swing states dhe e tërë ato që e tha edhe kolegu nga studio aty, është duke u luftuar në shtetet të cilat shumica e tyre kanë qenë demokrate, për shembull Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, në të gjitha këto shtete kemi pas shumë vota uncommitted vote gjatë zgjedhjeve preliminare, ku për shembull vetëm në Michigan kemi pas mbi 100.000 vota të pacaktuara, uncommitted vote, ku demokratët janë të pakënaqur me politikën e jashtme, sidomos nga grupet votuese siç janë muslimanët dhe arabët, të cilët javën e kaluar i dhan përkrahje Trumpit, i cili u premtoi paqen në linjën e mesme për shkak të gjenocidit që ndodh në Gaza dhe për shkak të paaftësisë ose të administratës Biden për ta stopuar Netanyahu në këtë luftë. Dhe për këtë arsye ato vota, edhe pse arabo-muslimanët janë të njohur se votojnë për demokratët që disa dekada, në këtë rast ato e kanë dhënë mendjen që mos të votojnë Harris. Edhe nëse shumica e tyre nuk do të votojnë Trumpin dhe votojnë Jill Stein nga partia e të gjelbërve, ose dikon tjetër, momentin që ato vota nuk shkojnë për Harris, me një margjin shumë të vogël, ato mundet me fitu Trump, dhe për këtë arsye ka fillu një panik brenda partisë demokratike në këto ditët e fundit të fushatës. E qartë, ndërkohë ledion sa i përket elektoratit gri, a ka analiza atje nga ana e medjave, por edhe anë të tjera se përse ky elektorat është gri, nuk beson tek ajo politikë bërje që të paktën e kanë ndjekur Biden dhe më në krye tashmë Harris që është kandidatja, apo edhe tek Trumpi kanë patur ato dyshimet sepse e kanë parë se si ai ka qeverisur? Shko, votuesi amerikan është një votues shumë pragmatik. Stila, pra, nuk mendon, le themi, për politikën e madhe botërore që bën Shtetet Bashkuara. Në fund ditës mendon për gjendën e vet ekonomike, për çmimet, për biznesin, për jetesën e vet në fund fundit. Dhe është pikërisht kjo, le themi, një synimi kryesor që ka pasur Trumpi për të ndryshuar deri diku votën në 4 vitet e fundit, sepse ka pasur, së mos 2-3 vitet e fundit, ka pasur pakënaqësi shumë të madhe në lidhje me inflacionin. Për shembull, një studim që kam parë në Pennsylvania, që është një nga shtetet kyç, dhe që unë mendoj se kush fiton Pennsylvania në fitoj zgjedhjet, shtregonin që arsyeja kryesore pse mund të ndryshonin votën ishte pikërisht inflacioni. Dhe kjo e bënte, le të themi, të shkonin më shumë drejt Trump. Tani kanë idenë që shumica e amerikanëve, pak një sondazh që kanë parë para disa muajsh, tregonin që të dy kandidatë ishin kandidatë dobët. Donald Trump ka qenë 4 vite president, dhe kemi parë problemet që ka, kemi parë shpeshherë që, le të themi, gënjen dhe mashtron me atë gjërat që thotë, ka shkuar në gjyq për shumë akuza. Nga ana tjetër, Kamala Harris ka qenë një kandidatë tërësisht në hije, dhe deri diku të dyja palët mundohen, le të themi, të zgjedhin keqen më të vogël në këtë rast. Por duke qenë se janë votues shumë pragmatik thash, në fund fundit është ekonomia ajo që vendos. Pavarësisht çfarë mund të ndodhë në politikën e madhe botërore, pavarësisht aborti për shkak që ka qenë një temë që supozohet ishte temë themelore në zgjedhje, por nuk rezultoi si temë themelore në zgjedhje. Votuesi gri synon me të gjitha, le të themi, mirëqenien e vet personale. Pra, nëse jam unë më mirë ose më keq para 4 vitesh apo jo. Kështu votojnë, le të themi,
Amerikani normali mesëm në Shtetet Bashkuara. Dhe Donald Trump i ka mshuar diçka edhe tillë. Shpeshherë ka bërë një pyetje, janë sot amerikanë më mirë se ishin para 4 vitesh? Dhe të njëjtën pyetje i ka bërë Kamala Harris disa herë në intervistat që ka bërë, dhe ajo nuk ka ditur të përgjigjet. Kjo është një problem, një nga problemet e saj për të tërhequr, le të themi, elektoratin gris, sepse pyetjet e tilla që janë shumë bazike dhe shumë themelore, nuk ka ditur të përgjigjet. E vetmja mënyrë si mund tërheqë ajo elektoratin gris në Shtetet Bashkuara është duke thënë që ky është Donald Trump, ju e dini çfarë bën Donald Trump, dhe thjesht duke shndruar Donald Trumpin, le të themi, në një lloj gogoli që do bëj hatan në Shtetet Bashkuara, kështu mund të tërheqet elektorati gris në Shtetet Bashkuara. Mendon se duhet një grua në krye të Shtetit të Bashkuar Shteteve të Bashkuara? Unë nuk mendoj se ka në një rëndësi kush është në krye, mashkull ose femër. Do të ndosë për herë të parë në histori dhe mbas se do të shikojë pa kundërshta. Nuk mendoj se do ndryshonte në një gjë në teren, sepse nuk e shoh që Kamala Harris ka një personalitet shumë të fortë dhe ndryshonte në një gjë. Ishte ndryshe Hillary Clinton që vinte me një bagazh shumë të madh përvoje, sekretare shteti, senatore, shumë le të themi e përgatitur, ndërsa Kamala Harris vjen nga një lloj hije shumë e madhe 4 vjeçare, ku dhe një detyrë që kishte të merre me emigracionin e palishëm ndatë dështoi totalisht dhe mund të jetë arsye kryesore pse mund të humbasë zgjedhjet ditën e nesërme. Kuqë nuk apo dëmtohet ajo nga imazhi që kanë krijuar qytetarët amerikanë, votuesit amerikan, duke krahasuar me Clinton? Ndosa është një mbështetëse e saj. Amerikanë kanë pështymin e kanë hequr tabun e një femre në krye të Shtetet Bashkuara. Pra nuk është më lloj tabuje, nuk bën pështymje fare nëse zgjedh një femër ose jo. Ka ikur si tabu diçka të njëjtë siç ka ikur me afroamerikanët. Obama duke qenë se ishte i pari afroamerikan president, pra nuk bën pështymje. U thye miti, njëta gjë edhe me femër, pra pasi sa mund nuk ka qenë Hillary Clinton nuk u bë dot presidente, por ideja që një femër mund të bëjë president tashmë është krejtësisht normale, nuk dyshon në një gjë. Unë nuk mendoj se Kamala Harris do i humbasë zgjedhjet nëse humbet zgjedhjet nesër, sepse është femër apo sepse është me ngjyrë apo arsye të tilla. Pra nuk janë kaluar, le të themi, taburat e tilla ose mitat e tilla në Shtetet Bashkuara. Thashë që votojnë në mënyrë shumë pragmatike. Ajo që votojnë është asa më ndikon mua, le të themi, personalisht si amerikan, që gjendja ekonomike ose politika e tyre. Dhe problemi Kamala Harris është se e ka patur të vështirë, le të themi, të dalë nga hija e 4 viteve të Joe Biden. Dhe inflacioni është problemi kryesor. E ka pasur mundësinë që në përveç pjesës emigracionit që ka qenë një çështje e dorëzuar për atë që mori ajo përsipër, ka patur mundësi që të paktën të tregoj veten, ndonse nuk e dinte që mund të vi një lloj mundësie, një lloj pesha që madhe siç është tani kandidate për të kryesuar shpinën e bardhë. Shko, 4-5 muaj fushat që është duke bërë Kamala Harris janë pak, pa diskutim. Nuk kam pështymin Donald Trump me 4 vite që për fushat. Është fushat të vazhdushme gjatë gjithë kohës dhe 4-5 muaj është e vështirë të tregosh veten. Por problemi Kamala Harris ka qenë dhe kur i ka ardhur mundësia për të treguar veten në intervistat që ka bënë, ka treguar. Ju desh deri para 3 javësh të hera e parë në cilën tha që unë do bëj një presidencë ndryshe nga Joe Biden. Dhe pyeta tjetër kur e pyetën si do ishte presidenti ndryshe nga Joe Biden, nuk e përgjigj. Pra kur kanë bërë pyetjet e them bazike që mund të fitojnë zgjedhjet, siç ka qenë pyetja për shkak të dëmtuar daljen në opinioni publik, me mediat, në artikulim. Problemi i saj ka qenë që nuk ka ditur të artikuloj një ide të vetme të saj në intervistat që ka bërë. Vetëm ajo gjë që ajo thotë që votoni për mua është sepse unë jam Donald Trump. Donald Trump është shumë i keq, fashist, nazist, ku diun gjëra të tilla. Vet nuk kam mundur dot të shkoj tek ide të kryesore që mund të fitojnë zgjedhjet në rastin. Kam një pyetje tjetër Ledion sa i përket dy kandidatëve. E kemi parë ku erdhi në shtëpinë e Bardhë Trump dhe fjalimin që mbajti. Nëse vjen sërish në pushtet, mendon se mund të ndryshojë qasja, kontakti, reagimi që do të ketë nëse ai do të marrë shtëpinë e Bardhë? Nuk besoj se mund ndryshojë ndonjë gjë, kam shtuar mund të jetë më i ashpër, më agresiv se sa 4 vjetë e para, sepse ky do të jetë shumë politika. Nëse fiton do jetë mandati i fundit, nuk ka më mundësi të kandidojë përsëri, kështu që këtu përfundon le të them karriera e tij politike dhe nëse do të bëjë ndonjë gjë në Shtetet Bashkuara do e bëjë në këto 4 vite. Ka edhe një shtesë tjetër në këtë radhë që është Elon Musk, i cili që përmendi dhe kolegu nga Prishtina, është duke bërë praktikisht fushat me Donald Trump, madje është duke bërë vetë fushat në mitingjet në zgjedhje dhe Elon Musk ka hedhur disa herë ide për një, le të themi, një ndryshim të rësor të strukturës qeverisë së Shteteve Bashkuara dhe për këtë arsye ka mështymin që mund të ketë një ndryshim le të themi më të madh në krahasim me 4 vitet e para. Pra kjo është mundësia e fundit Donald Trump për të ndryshuar Shtetet e Bashkuara. Kjo që për këtë arsye ka mështymin do jetë më ndryshe se sa 4 vitet e para. Nëse mund të ketë trazira?
Trazira mund të ketë rezultatin final? Nëse i humbet zi e Donald Trump, unë seriozisht preti të ketë trazira në Shtetet Bashkuara, sidomos nëse rezultati jetë shumë i ngushtë, atë shprehet jetë shumë i ngushtë për dyja palët. Që mund të ketë, më thënë, spekulime për manipulim. Ata e kanë bërë gati, republikanët e kanë bërë gati tashmë idenë që zgjedhjet mund të vihen dhe ajo që ndodhi në 6 janar 2020 kur mbështetësit e tij sulmuan Kongresin amerikan, kanë përshtypur nëse humbet zgjedhjet me një rezultat të ngushtë mund ndodhin të Shtetet Bashkuara, pra mundësia e një rebelimi masiv të votuesve të vet është një rrezik shumë i madh nëse ai humbet zgjedhjet dhe kam përshtypjen që nuk ka për të njohur fare zgjedhjet dhe mund të le themi thash mundësia e fundit në politik o humbet o fiton kësaj radhe dhe nuk është çudit të bëj thirrje mbështetësit e vet të ngrihen në kryengritjen e rebelimit. Ledion, unë të falenderoj për analizën që bëre në studio nga gjitha informacionet që ke dhe nga hulumtimet e shumta.